një loj bajate që varet shumë nga fjalit e fundit. Jo, jo, po s'ka jo. Ajo është në kohën që ky nuk i ka dot 20 deputet, unë do doja që opozita të propozonte gjithas bashku 63. Teorikisht ka mundësi të propozojë 3 kandidat. Nëse janë të sinkronizuar edhe mendime. Se fakti që mrenë 3 kandidat për 3 raundet e para, thua. 3 kandidat për të çuar, sepse unë duhet të ketë garë, mos vetëm një kandidat, le të shkojnë me 2. Po Partia Socialiste ka thënë raundet e para unë nuk do sjell kandidat, sillni këtë doni. Atëherë raundet e para do të thotë që nuk do të votoj asnjë, dhe presidenti do zgjidhet raundin 4. Pra edhe raundi që do jetë hënën, siç e parashikohet, nuk do të ketë kandidat. Do të ketë i Dru Villi kandidat. Pra është teorikisht e gjithë opozita me Jelesi Brenda ka 63 mandate. Nëse do të ishim kushtet e një normaliteti, jo anormaliteti, në cilin është opozita prej 9 shtatorit. Ata mund çonin teorikisht 3 kandidat. Mirë, do ishte çonin një, pra të gjithë, edhe njëta çonte majoranca. Për të treja raunde thua, apo nga një në çdo raund. Çish raund po, një drejt kanë ai që rrëzohet, atë drejt kanë ata të propozojnë, ata deputetët, 20 deputet firmosin, dhe ndaj ajo Partia Socialiste është shumë e kam tokë dhe thotë që unë nuk harxhojem kohë sepse i kam votat për në raund 4 me 71, po shikoj herë, nëse e qelloni ju nga emrat që ju japim ne porosi, tjetra emër që kemi qef ne, dum ta shesim tek shqiptarët, edhe tek ndërkombëtarët që janë ne jemi tolerant, ne jemi zemër bardh, ne jemi zemër gjerë. Nuk e zgjodhëm nga vetja, po zgjodhëm atë, të cilën ja lan porosia në lejtave,